Namazi i gjenazës është për të kifaje. Forma e namaz dhe gjenazës të vendosët i vdekur i para imamit, koka e tinë të, të djathë të kibles dhe këmbët e tinë të, të, të majtë të kibles. Qëndron imamit e koka e të të vdekurit, kër është mashkull dhe kër është femër qëndron në mes të saj. Namazi i gjenazës ka 4 të kibira, të thuash 4 herë Allahu e Të ngresh duart në gjithë të kibirë, pas të kibirë të parë le zotë surja fatiha, pas të gbirë të dytë letëzohen salavatet mbi profetin a.s. si që letëzohen në të shahud. Pas të gbirë të tretë lutë Allahun për të vdekur me sinceritet dhe me e mira të jetë lutje të rësmetuar nga profeti a.s. Pas thot të ajthot të gbirë në katërt, që ndronë pak dhe më pas jep selam në kratë të djathët. Dhe nëse jep selam në dyja krahët, është e lejuar, sepse ka disa hadithe që janë transmituar për këtë. Nëse foshnja vdes në barkë, dhe i ka kaluar 4 muaj i falet xhenazja sepse ka ardhur hadith që tregon për atë foshi që vdes në bark. I falet namazi dhe e lut Allahun për prindet e saj për falje dhe mëshirë. Lejohet të falet xhenazja për atë që nuk është prezant, nëse nuk i është falur xhenazja. Siç bëri profeti Ali selam kur i fali xhenazën në Xhashiut. Dhe sa më shumë të jetë numri i muslimanëve në namazin e është më e mirë për të vdekurin. Sepse profeti Ali ka thënë për çdo të vdekur që i falet xhenazja nga një grup prej muslimanëve dhe numri i tyre është 100, të cilët kërkojnë ndërmjetësim për të, Allahu do të pranojë ndërmjetësimin e tyre. Nuk lejohet të ja falësh xhenazën atij që nuk është musliman, sepse Allahu i lartësuar thotë: "Dhe askujt prej tyre, jo muslimanëve, që vdiqën, mos ia ja fal xhenazën asnjëherë dhe mos qëndro tek varri i tyre. Ata mohuan Allahun, dërguarin e Tij, dhe ashtu vdiqën si njerëz të prishur, jo besimtarë."